Mirë se keni ardhur sërish në Wake Up në valët e Top Albania Radios dhe në ekranin e Top Channel si gjithmonë. Dhe në të tre, le tha që nuk ndryshojmë, këto jemi. Neve jemi. Ja, ku Edhe jemi? varë në tel. Shtrak shtruk tani. Preferuar e shqiptarëve. Shtraki, shtrugi. Shtrak shtruk. Në Wake Up. Çaram bim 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 bim. Luajmë këtë mëngjes me Elën në Tiranë dhe Mirën në Divjak. Mirë mëngjesi goca. Mirë mëngjes, mëngjesi. E nisi me Mirën, me qenë se është pak më larg. Mira si Po. je? Mirë, faleminderit. Qa po Juve? bën? Mirë edhe ne. Siç na sheh ose na dëgjon. Po, Si të ka nisur mirë, dita aty? Mirë, shumë mirë, ja tani do dal pak jashtë se kam punë. Qa punë ke? Po ja, kam një biznes vogël kështu edhe. Sa më pëlqen kur thon kështu biznesi i vogël. Mira ti merresh me bostan? Jo, jo, Nuk- fatkeqësisht jo. Nuk merresh me bostan. Të thash në Divjaka atje kështu që. Po. Nëse. Divjaka, Divjaka. Divjaka ka dhe gjëra të tjera për shembull përveç bostanëve. Ka Ka dhe pjepër. perime, ka dhe po ka dhe gjëra të tjera, ka gjëra Po, shumë ka mira. ka ka lagunën. Ka tokë ka- të Mira ka thjesht e bekuar, ha, të- nuk e të- mbjell. Po, ka Patjetër. lagunë shumë të bukur. Shumë të Pa. bukur ka. O E mira, bukur po ça vërtet. ça biznesi Ka kishe ti? mushkonja. Ja, kështu kam një parukeri të vogël aty. E, po mirë. Mirë, po flokët Ke punë, janë të besoj. rëndësishme, krijen. E, po haj. E pa, hajt, okay, mirë. Shkojmë edhe në Tiranë, jemi pak shpejt me kohën, 46 ora tash dhe 46. Okej. Ela, mirëmëngjes. Një mëngjes, përshëndetje të dashur Blendi, Enxhi dhe Neada. Oh. Kënaqësi që sa flas me ju. bukur. Po ti ishin për të ardhur këtu në radio, hajde. Dhe faleminderit, faleminderit shumë për mëngjeset e bukura që na falni. Faleminderit juve. ty. Ne bëjmë vetëm detyrën, Ela. Po çfarë pune bën? Unë jam ekonomiste. Ekonomiste, e dyta ekonomiste sot në emision. E kapëm Atëherë, normën. Jemi gati për të filluar lojën. Ela e para për shkak të alfabetit, më njëherë pasaj Mira dhe kjo është fjalia. Ju të gjithë tjerët jeni të ftuar të luani në 069 442 8873. Unë kam nevojë për syze përfundimisht. Ela, pasi doli Po. nga shtëpia, Ela kapi shtrak shtruk dhe kyçi derën. Pra kapi shtrak shtruk dhe kyçi derën. Ela pas ka emrin dhe kjo. Mhm. Dy Ela. Ela për Ela. Ela këtë e Landi. Oh. Kapi dorezën. Dorezën. Kapi dorezën. Normalisht do e kapte, si Se do si do e hapte. mbyllte pastaj. Si do e mbyllte. Si të hapte. S'ka gjë po. Hajde. E Jemi saktë apo e tanët. pasaktë? Se kemi E pasaktë. ang- E pasaktë. Ke ankthi. Faleminderit për gjithë mëngjeset e bukura. Bujrum. Mira. Mira, sa e mirë që je moj Mira. Pasi doli nga shtëpia, Ela kapi shtrak shtruk dhe kyçi derën. Çantën. Çantën po, kapi çantën. Po ku do shkosh pa çantën? E pasakt. B b b b b b. Mirë, shkojmë në raundin Pa pa e pa. dytë. Gjëra që E kam Tani do t'i gjetur. numërojmë se sa shpejt. shkronja, sa Është germa. ende, është ende rradha juaj. Mos u shqetësoni. Kjo fjalë ka 6 shkronja. Mirë. Gjashtë. Le të themi mirë, as pak as shumë. Ela, pasi doli nga shtëpia, Ela kapi shtrak shtruk dhe kyçi derën. Alton. Çfarë kapi? Palton. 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 Ui, Gjeti. Gjashtë shkronja. Gjeti më Ela. Është e pasakt. Po pse më Ela në shkëjeve? Mira, pasi doli nga shtëpia, Ela kapi shtrak shtruk dhe kyçi derën. Çfarë Hajde kapi? goca. Gjeni goca. Jemi goca. Çfarë kapi? Çfarë kapi? Ose kë kapi? U qy. Po mund t'jetë dhe njeri, Qafshë moj. mu, ler. Mund t'jetë në fëmijë të vogël e Nuk ka kapi kap kështu për njeri. dorë, jo. Ndoshta ka zotër. punën kështu për Për mashallah. bestytni. Ose për e. Se po i hante. Ah, me këtë bëj sherr. Goca, ha, si ikën koha? Mira. Si? Çelsat, jo. Kapi Çelsat, çelsat, kapi kapi çelsat, kyçi derën. E thjesht fare. Është e pasakt. Pa sak s'ka Po ti gjë. numëroj dhe unë se e di që s'është ajo, po për kot. Shkojmë në raundin e tretë tani. Kujdes, gjereqinat e kanë gjetur goca, kështu që ky është shansi juaj i fundit, por ju mund të zgjidhni midis shkronjës së dytë dhe shkronjës së tretë. Si rëndoni? Shkronjën e dytë, shkronjën e dytë them. Të dytën Të duam dyja gjithë. thanë të dytën. Atëherë, shkronja lodhemi. e dytë është L. L L si lapsi në dorë mora. Po, kështu që shkronja e dytë është L, ka 6 shkronja. Gjashtë shkronja. Dhe është diçka që Ela e kapi para se të dilte të kyçte derën. Shkronja e dytë është L. Po. Okej. Ela. Pasi doli nga shtëpia, Ela kapi shtrak shtruk dhe kyçi derën. E di ti. Mos më zhgënje. Kapi. Nuk më ndërmend asgjë. Dhe kyçi derën. Kapi. O goca, po ça kapni mor zot? Jo, mos na tregoni çdo gjë që kapni. Jo. Në këtë rast, Po mimi ti mirë, më të që. Raundi i katërt. Kapi, çfarë kapim ne çupat se zot na ruaj. Ne mund Ela, kapim shumë gjëra. është mundësia jote, koha ka nisur. Loko, nuk e gjej dot. Kush e Ë, tha? kush tha ishte kjo? flokët? Zonjë, më fal. Mira. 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 Pa radhë u futo Mira. Mira. Po? Je pa radhë. Po është e saktë. Bravo Mira. Bravo Mira, be Është Mira e e gjeti. saktë, moj Mira, kapi flokët. Kapi flokët. Shumë mirë, po se ishim në numërimin Po e se dytë të Mira kohës. është parukiere, normal që do ta gjente. Po pra, kapi Edhe vonë e flokët gjeti. dhe kyçi derën. Bravo, që oh, sa inati vjen Gjeraqinës që ja kishte gjetur para 10 minutash. Mos e E po tani Rregulli i Kemi lojës lojra do që tjera. marrin prioritet uh, njerëzit në telefon, na vjen shumë mirë. Mira ka fituar 3 muaj të abonimit në aplikacionin digital. Pra fjalia e plotë edhe një herë ishte. Pasi doli nga shtëpia, Ela kapi flokët dhe kyçi derën. Bravo të Kaq e qoftë. thjeshtë. Easy peasy lemon Mirë, squeezy. faleminderit gjithë të mirat. Kalofshi bukur goca. Faleminderit. Ciao Ditë goca, mbarë. ciao. Kalojmë shpejt e shpejt tek Digital Faleminderit. Yes. Faleminderit. Flasim për emocione të vërteta sportive të cilat ju i përjetoni vetëm në paketën premium të Digital. Mbi 60 sfida live çdo javë nga 30 evente sportive prej mbar globit, direkte në shtëpinë tuaj. Dhe lajmi i mirë, tani abonimin tuaj në Digital mund ta kaloni në premium me ulje çmimi deri në 10000 lekë. Prandaj mos e humbisni këtë mundësi në Digital, sepse Digital është gjithmonë Pjesë e familjes. O ti pse harron ti? Po se ka këngë tjetër ai unë se bëj Jo, jo. dot. Na Hajde, mësoj na çik. kemi si. ja bëjmë e bëjmë siç e kemi pas bërë gjithmonë se Pjesë e familjes. Më nervozoni shumë kur nuk e bëni këtë gjë siç duhet. Të dy. Atëherë, duhet të shkojmë se s'kemi shumë kohë dhe duhet të Përbashkë. bëjmë Pse rrim edhe uh, pak, kuicin thonë? muzikor dhe anagramën shumë shpejt. Qysh, Atëherë, shumë shpejt anagrama Qa, për qa, qa. 100 euro për t'i fituar për të për optikën shqiptaro-gjermane, anagrama për mëngjesin Kemi sigël e për sotëm. këtë. Kemi Është? sigël. Po ku Po kena s'kemi kohë, pra, prandaj. Pash zotin se s'kena kohë, oj ti. Ja ku është sigla. Oh yeah. Blendi, Atëherë, na jep anagramën se na për iku sot fiu është kohë. Cektirë. Cektirë. Nuk është fjalë në vetvete? Është cekët, cektirë. Jo, është fjalë tjetër. Është në fakt po e kontrollojam fjalor është cektësirë. Borshi është ai? Është cektësirë. Po, është qeparoj, sa është më cekët. Mirë, dialektore, Pra, cektirë. Cektirë, cektirë, C E K T I R E. Kërcitje ka lidhje. Mm. Ku e gjeta jonë? Kërcitje është e saktë. Është e Bravo, saktë. po e gjete. Iku, u dogj anagrama për sot.